Prokuroria e përgjithshme ka kërkuar dënimin me një vit burg për ish ministrin e arsimit Myqerem Tafaj. Ai akuzohet për shpërdorim detyre pasi sipas prokurorisë, në kundërshtim me ligjin ka lejuar certifikimin e disa degëve në ish universitetin privat Vitrina. Dëmi i shkaktuar studentëve me këtë vendim për llogaritë rreth 1 milion euro. Të dhënat kanë treguar se më shumë se 1500 student kanë marrë diplomat të cilat nuk janë të vlefshme. Prokuroria argumentoi se është provuar që Këshilli i Akreditimit pranë Ministrisë së Arsimit ka kundërshtuar kërkesën e ish Universitetit Vitrina për të hapur fakultete të reja. Sipas këtij këshilli, ky universitet nuk plotësonte asnjë nga kriteret për hapjen e këtyre fakulteteve. Ky kundërshtim i është dërguar edhe ish ministrit Tafaj, por sipas prokurorisë, ai nuk ka marrë parasysh raportin e përgatitur nga Këshilli i Akreditimit dhe ka firmosur hapjen e degëve të reja. Në seancën e ardhshme, avokatët pritet të lexojnë mbrojtjen dhe gjykata e lartë do të marrë vendimin.